Para se të fillojmë videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Këto gjëra duhet i mbani sekret dhe asnjëherë nuk duhet i ndani me të tjerët. Ja arsyeja pse. 7 gjërat për të mbajtur sekret, sipas filozofisë indiane, ndihmojnë jo vetëm për të fshehur, por edhe për të mbrojtur privatësinë tuaj. Qetësia emocionale, thjesht kopshi juaj i brendshëm. Heshtja është mjet i fuqishëm, por duhet të jeni të vetëdijshëm, por edhe shpesh një mjet themelor. Shpesh ne nuk jemi të vetëdijshëm për të, është kujdestari e emocioneve tona më të fshehta, brishtësia jonë. Por cilat janë 7 gjërat për të mbajtur sekret, duke praktikuar heshtjen? Prandaj ekziston nevoja për heshtje, për atë gjendje, atë muzikë tashmë të harruar e aftë për të shoqëruar qenien njerëzore, drejt vetë zbulimi. Kjo është ajo që të mëson tradita më e vjeçare indiane, e cila sugjeron njeriu të bashkohur të realizojë vlerat e heshtjes. Rëndësinë e mbajtjes së të paktën 7 gjërave sekret, për të larguar nga shumë zëra që çdo ditë ata na dëmtojnë. Telefonët inteligjent, televizorët, llafet e grave, gjithçka është zhurmë. Dhe gjithçka kontribon në stresin e njerëzve. Paftësia për të menduar, për të reflektuar, dëgjon veten tuaj, mbron intimitetin tuaj. Sipas të urtëve indian, ka 7 gjëra që duhet të mbani sekret, që mund të kuptohen ose të lexohen dhe të respektohen kur bie heshtja. Por cilat janë këto gjëra? E para dhe më e rëndësishmja është të mos merreni me thashë theme. Marrja me thashë theme është energji e çuar dëm. Është të flasësh pa kuptim konstruktiv dhe të shpërhapësh nga vetja ose nga rruga jote. Një fjalë e urtë lasht indiane thotë: para se të flasësh për një person, ec 3 herë drejt ënës me këpucët e tij. Thashë themet krijojnë gjithashtu një pengesë të padukshme, por konkrete të negativitetit. Dhe kjo është ajo që duhet të shmangni më së shumti. 2. Mbajni sekret projektet tuaja. Filozofia indiane. Në të dytën nga 7 këshillat për të mbajtur sekret, nafton në maturi. Ajo na paralajmëron për atë energji negative gjithmonë të përgjumur, veçanërisht në kohët tona. Zilinë, frustrimin e të tjerëve. Kur zbuloni qëllime dhe ëndra tuaja, ju i hiqni atyre energjinë dhe humbisni fuqi të krijuese të afta për t'i bërë ato konkrete. 3. Gëzohuni brenda jush për sukseset tuaja. Të gëzohesh për diçka është bukur dhe e drejtë, por duhet të bëhet me hirë, pa bujë, pa u dukur. Shpesh, botës i jashtme nuk i bëhet vonë për sukseset e të tjerve. Në të vërtet, ato bëhen burimi zilive dhe gjelozive. Të mos e harojmë asnjëherë këtë. Filozofitë lindore, mbroni emocionet më të bukura. 4. Mos fol me të tjerë për të gjitha emocionet e tua. Ju duhet të mbroni emocionet tuaja. Emocionet që lulëzojnë brenda kopshtit tuaj, të fshehtë duhet të trajtohen me kujdes. Pak janë në gjendje të kuptojnë ato, dhe mbi të gjitha t'i respektojnë. Biseda me këto që ju del përpara në lidhje me emocionet dhe veten tuaj, heq magjinë, i banalizon emocionet. 5. Mos u mburni për veprimet tuaja të bamirësisë. E 5-ta nga 7 gjërat për të mbajtur e fshehtë, sipas filozofisë indiane, këshillon të mos tregoni bujarinë tuaj. Të bësh këtë do të thotë të anulosh fisnikërinë e gjestit, i cili konsiston në anulimin e egos për të dhënë të tjerëve, pa dashur asgjë në këmbim. Por për këtë arsye nuk duhet ta bëni publike, në mënyrë që të mos trajtohet vlera e gjestit. 6. Mos flisni më kot për njohuritë tuaja shpirtërore. Lidhja me hyninë është veprim individual, një moment intimiteti që duhet jetuar me vete, pa e bërë atë publike, ose më keq akoma, një objekt mashtrimi. 7. Mos u ankoni gjithmonë. E fundit nga 7 gjëra që duhet të mbrohet me intimitetin e dikujt, ka të bëjë me mospëlqimin. Ankimi nuk i zgjidh problemet, përkundrazi i acaron ato. Ai demonstron paftësinë tuaj për të përballuar me pengesat dhe rrugët tuaja të jetës. Ajo që secili prej nesh ka para nuk mund të shmanget.
Ne besojmë se nuk është aq e vështirë. Ti përmbahesh mençurisë të këtyre mësimeve filozofike indiane. Qetësia shpesh shkon krah për krah me diskrecionin. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tuaj.